Kemi një grek në Shqipëri, ose shqiptaro-grek, ose greko-shqiptar, si këta kanë qefë quen, që bëjnë lavash trurit çdo natë në për televizionë. Ne i ftojmë, i dëgjojmë, i respektojmë, i japim kohë televizive. Ndodh kjo çështje në Greqi që të ftohet një çam në për studio televizive dhe të flasë për çështjen çame? Sigurisht unë jam pro kësaj që ndodh në Shqipëri, sepse ne jemi absolutisht më mendje hapur në këtë aspekt dhe nuk e shohim me nacionalizëm ose me urrejtje çështjen e fqinjit, por atëherë ka ardhur momenti të jemi reciprok një herë apo jo?